Shikues të nderuar të televizionit Malisheva, mirë se erdhët në emisionin Pult. Sonde kemi të ftuar Arbreshë Krasniqi, udhëheqëse asambleistëve të NISMAS Social-Demokratë në Kuvendin Komunal të Malishevës. E kemi kryer ciklin e udhëheqësve të asambleistëve të partive politike, por për arsye personale dhe familjare nuk ka mundur me qenë Arbreshë në studion tonë, ndërsa sonde ka ardhur. Mirë se na erdhe zotja Krasniqi. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Zotja Krasniqi, para jush kemi pasur edhe ne kemi menduar që secili grup që përfaqëson në Kuvendin Komunal të kemi të ftuar këtu për me tregu për punën e tyre që e bën brenda Kuvendit Komunal edhe në përgjithësinë e Kuvendit e Malishevës apo në Komunën e Malishevës. Për hir të shikuesve, a kishim mundur në fillim sa asambleistë jeni si grup i asambleistëve në Kuvendin Komunal, si po funksionon brenda grupit edhe cilat po janë ato shqetësimet e juaja si grup i asambleistëve në Kuvendin Komunal të Malishevës. Faleminderit shumë për ftesën. Unë fillimisht kërkoj falje edhe për juve, po edhe për shikuesve të komunës së Malishevës, që për arsye shumë familjare nuk kam mund të jem pjesë në atë rankun e ftesave që i keni bërë sa i përket përfaqësuesve të grupeve politike në Kuvendin Komunal të Malishevës. Faktikisht ne jemi 12 asambleistë të NISMAS Social-Demokrate dhe të 12-it unë vlerësoj dhe konsideroj që jemi një nga grupet më të përgatitura edhe profesionalisht, po edhe politikisht, të kështu që së bashku po mundohemi që të bëjmë më të mirën për komunën e Malishevës dhe në kontekstin e përgjithshëm që t'i ndihmojmë dhe t'ju lehtësojmë jetën qytetarëve të Malishevës. Në përgjithësi funksionojmë unik me ide cilat kombinohen dhe ndikojnë pozitivisht. Ne parasit jemi në takimet e asamblesë, pothuajse çdo herë mbajmë takimet të grupit parlamentar, konsultohemi për pikat e rendit të ditës dhe kështu që në asamble, në takimet e asamblesë jemi të përgatitur që të ballafaqohemi me gjuhën e argumenteve dhe të fakteve dhe fokusi kryesor është që t'i ndihmojmë Malishevës, t'ju lehtësojmë jetën qytetarëve, sidomos me politikat e NISMAS Social-Demokrate, t'i plasojmë ato në secilin familje të komunës së Malishevës dhe me fokus të veçantë të realizojmë projekte të caktuara të cilat ndikojnë pozitivisht në jetën tonë. Zotja Krasniqi, jeni udhëheqëse asambleistëve që kanë numrin më të madh në Kuvendin Komunal, gjithse jeni 12. Në kodrë kësaj e keni një lloj përgjegjësie, s'po them përgjegjësie ligjore, por në atë kuptimin përgjegjësie morale për me unifiku të tërë grupin. Sopa arrini me dalë dhe sopa jeni unik në parashtrimin e kërkesave, plasimin e ideve, hartimin e tematikave që plasohen brenda në kuvend. Faktikisht ne jemi shumë të harmonizuar dhe idetë tona, qëndrimet tona diskutohen edhe me ekzekutivin dhe në mënyrë të plotë jemi në harmoni me ekzekutivin dhe me kryetarin Begaj në komunën e Malishevës, kështu që të gjitha kërkesat janë të mundshme, janë shumë reale, janë kërkesat të prekshme, të cilat në vazhdimsi kemi plasu në Kuvendin Komunal të Malishevës. Dhe unë mendoj që NISMAS Social-Demokrate dhe politikat e saj janë në përputhshmëri me mundësitë më reale dhe më ideale të jetës qytetarëve. Të them të drejtën, është mandati i dytë që unë jam si shefe e grupit parlamentar më të madh në Kuvendin Komunal të Malishevës. Sigurisht që është një përgjegjësi më e lartë, mirë po krahas kësaj përgjegjësie është edhe kënaqësi dhe privilegj që të bashkëpunosh dhe të funksionosh me njerëz të cilët kanë thash edhe një herë përgatitje edhe profesionale, po kanë edhe vullnet dhe gatishmëri edhe politike që t'i shtyjnë proceset më tutje. Brenda grupit i keni detyra të ndarë në asambleistë që basisht prej tematika, prej resorëve të ndryshëm, apo varet prej asambleistit i cili mbledh zona dhe plason në kuvend? Profilet të ndryshme të përgatitjeve profesionale të asambleisëve të NISMAS e kanë mundësu që ne të kemi edhe pothuajse detyra të ndara, sidomos në çështje të
arsimit, sigurisht në çështje ekonomike, mandej edhe në çështje të përgjithshme, ne jemi një grup i cili kemi dhënë pozitivitet, kemi dhënë profesionalizëm, përtej saj kemi tregu një pjekuri politike, kemi plasu në kuvendin komunal një gjuhë të urtë, një gjuhë të butë, një gjuhë e cila është e dëgjueshme për secilin familjar të komunës së Malishevës dhe sigurisht që kjo më bën që të ndihem mirë dhe edhe mua sigurisht po edhe secilin asamblejist të NISMAS Socialdemokratë në kuvendin komunal të Malishevës. Grupi ynë ka përvoja politike, ka asamblejist që janë pothuajse edhe 3 mandate përvojat e tyre, sidomos asamblejistit që funksionojnë që nga 2013, por fatbarësisht kemi edhe asamblejistë të rinje të cilët janë inkuadru dhe adaptu plotësisht me politikat e NISMAS Socialdemokratë dhe sigurisht që i kanë ndihmu procesit dhe ne së bashku me politikat socialdemokrate të gjitha kërkesat të qytetarëve, shqetësimet, i kemi shtyr përpara dhe jemi mundu që t'i japim një konetacion më të realizueshëm në drejtim kërkesave të tyre. E tha që jeni hera 2 në kuvendin komunal, kësa herë në herën e dytë ka një specifik kuvendi komunal i Malishevës. Ka një specifik për faktin që NISMA Socialdemokratë, edhe pse është në numër më të madh të asamblejistëve, është partitë e cila nuk mund të merr vendime në kuvend. S'pako pa pas një bashkëpunim me grupet e tjera, nuk e di a ekziston ky bashkëpunim. Edhe si e shihni tashni nga ky këndvështrimi i numrit më të madh të asamblejistëve, por në pamundësi të marrje vendimeve në plasimin e ideve apo projekteve që qeverisni ju si subjekt. Kuvendi komunal i Malishevës në këtë mandat funksionon, të them të drejtën, NISMA Socialdemokratë në një grup prej 12 asamblejistëve dhe partitë opozitare të bashkuara. Kur them partitë opozitare të bashkuara, nënkupton që ato së bashku e kanë nxjerrë një kryesues që vjen nga Lidhja Demokratike e Kosovës, por në asnjë rrethon dhe asnjëherë nuk e kemi parë si të pamundshme ose të parealizueshme bashkëpunimin me subjektet opozitare në kuvendin komunal të Malishevës, mirë po, duke i parë që i gjithë ky funksionim i partive opozitare në Malishevë nuk nënkupton që funksionon mbi bazën e parimeve dhe mbi bazën e shtyrjes së proceseve tutje, sigurisht që ne si grup parlamentar jemi në një si them distancim prej ideve që japin subjektet opozitare në kuvendin komunal të Malishevës. Megjithatë, unë them të drejtën edhe juve, po edhe të gjithë shikuesve të televizionit Malishevës se nuk ka parime sa i përket bashkëpunimit të subjekteve opozitare, mirë po krejt kjo ekziston dhe funksionon, unë konsideroj, mendimi im është që funksionon mbi bazën e inateve dhe në fundit kur inati i bën së bashku disa subjekte politike, konsideroj që nuk ka rezultat dhe nuk ka pozitivitet. Ne kemi një kryesues nga Lidhja Demokratike, siç e thash, dhe në anën tjetër kemi po një lidhje demokratike në Malishevë, e cila e konteston pozitën e kryesuesit në kuvendin komunal të Malishevës, madje edhe të anëtarëve tjerë të cilët kanë detyra politike sa i përket Lidhjes Demokratike të Kosovës, mirë po megjithatë nuk do të doja dhe nuk do të thoja që duke i pasur këto pakënaqësi edhe vetë grupet e caktuara politike në kuadër të subjekteve që po bashkëpunojnë si parti opozitare, që mund të ketë një pozitivitet dhe një punë efektive. Dhe këtu unë ndoj që kuvendi komunal i Malishevës nuk ka efektivitet të punëve, nuk ka një parim mbi të cilin do duhet të funksiononte, mirë po ka shumë ngarkesa
ka pothuajse edhe mbi ngarkesa të seancave të kuvendit komunal, ka mbi ngarkesa me thirrje të seancave të jashtëzakonshme, të cilat unë konsideroj nuk i kanë kontribuar jetës së qytetarëve të Malishevës. Zona Krasniqi, pasi jemi për herë të parë në studion tonë edhe jemi televizion i ri, kisha pas dëshirë me bisedu këtë çështje edhe pak sa. Përpas fituarës si subjekt që jeni NISMAS socialdemokrate aspekti ekzekutivit, një subjekti politik i duhen edhe numrat me pas në kuvend, me qeverisë më lehtë me pas. Si rrjedhë që NISMAS socialdemokrate që e ka llogaritë në Malishevë në bastion të vetën, mos më mundën me gjetë një partner qeverisës edhe me i bë numrat në kuvendin komunal në hartimin e projekteve, ideve me bashkëndit së bashku me ekzekutivin. Si u ndodhe kjo shkarje? NISMAS socialdemokrate në zgjidhjet e kaluara lokale ka dalë partia fituese në Malishevë. Dhe kjo ka një kronologji sigurisht çështja e punës dhe mbarvajtjes kuvendit komunal në Malishevë. Ne në mandatin e kaluar ose në mandatin e parë të NISMAS socialdemokrate kemi pas një bashkëpunim me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Jemi mundu që edhe t'i përafrojmë programet dhe ide tona politike dhe krahas programet dhe ideve sigurisht t'i ndihmojmë edhe proceset cilat do të ndikojnë pozitivisht. Por, ne kemi parë që në shumë raste, në shumë situata, nuk është pa një seriozitet. Dhe në këtë aspekt, ne kemi pastaj një bashkëpunim dhe një mirëbesim me përfaqësuesin e aleancës. Kemi kërku pothuajse edhe individualisht përkrahje nga subjekte tjera politike në asamble, duke parë që asambleja komunale në Malishevë do duhej dhe do t'ishte e rrugës që të udhëhiqet nga njerëz të cilët janë më të rinj, nga njerëz të cilët kanë më shumë vullnet dhe përkushtim për punën, nga njerëz të cilët kanë fituar një përvojë dhe kanë treguar një rezultat pozitiv në kuvendin komunal të Malishevës dhe kësaj unë konsideroj që NISMAS socialdemokrate e ka pas një kërkesë të arsyeshme dhe të shëndosh në drejtim të asambleistëve të kuvendit komunal që ta ketë kryesuesin e kuvendit. Megjithatë ka rrjedh diçka tjetër, diçka që të them të drejtën nuk e kumprit. As unë, po edhe as subjekti im politik që do të ketë një kryesues i cili do të del nga parafrimi subjekteve opozitare dhe ai kryesues do të jetë pikërisht nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ne kemi konsideruar shumë që Lidhja Demokratike e Kosovës do të mendon më shnash, nuk do të lidhet në përfitime ose në pozicione personale, por do ta shikon mundësinë e trajtimit si partner qeverisës LDK në përgjithësi, mirë po ka dalë që personat e caktuar e kanë pa veten si mundësi të kontributdhënies në cilësinë e kryesuesit dhe kështu ka rrjedhur kjo. Ne kemi dashur që të kemi një marrëveshje. Si po funksionon partia që ka fituar zgjedhjet në opozitë në kuvend? Në këtë kuptimin e pakicës mosmarrës së vendimit. Tha që jemi në dy mandate. Mandatin e parë keni pas, po mandati e dytë si po ndini veten po ndini veten më të guximshëm, më të fuqishëm në plasimin e ideve për faktin që se keni atë ndjenjen e përgjegjësisë në kuvend si subjekt, apo po ndini pak veten si të handikepuar si subjekt politik në pamundësinë e mbështetjes së ekzekutivit të cilën qeverisni ju, si po rrjedhin kështu? NISMAS socialdemokrate dhe grupi parlamentar i saj asnjëherë nuk e ka po veten të nënvlerësuar ka temave dhe diskutimeve që ngriten dhe dalin në asamble. Përkundrazi, ne si grup parlamentar kemi dhënë një pozitivitet dhe një frymë pozitive në drejtim të trajtimit çështjeve në komunën e Malishevës. Megjithatë, ajo që unë du të theksoj para juve dhe para gjithë qytetarëve të komunës Malishevës është që jo të gjitha temat, jo të gjitha rastet, jo të gjitha kërkesat ose shqetësimet të qytetarëve të Malishevës trajtohen me seriozitet në kuvendin komunal të Malishevës.
Kur e them këto, bazohem që në shumicën e rasteve diskutimet që bëhen aty nga përfaqësues të opozitës që në këtë rast funksionojnë si të bashkuar, del që tjetë më shumë si politikë populiste, si politikë e cila do duhet domosdoshmërisht që ta mbajë një kryesues i cili do t'jetë më shumë, nëse më thonë, vegël e përdorimit të tyre, mirë po në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethon që t'jetë një opozitë e cila do t'i ndikon pozitivisht. Unë them që opozita ka një rol, do duhet kishte një rol jashtëzakonshëm pozitiv për trajtimin e çështjeve. Mirë po jo t'jetë fokusi domosdoshëm që opozita ta ketë kryesuesin. Sepse e gjithë vëmendja dhe i tërë potenciali i opozitës së bashkuar është që domosdoshmërisht ta mbajnë kryesuesin i cili po shihet që t'jetë më i parafort dhe më i tyri. Mirë po, unë du të them edhe diçka. Nëse mund të më ndalë një minutë. Në këtë trajtesë që po shtrëni, na kanë thonë edhe gjithë kolegët e ju që kanë ardhur nga këndi opozitor i partive të tjera që kanë thonë ne po veprojmë për të mirën e qytetarit, po përcjellim qeverisjen, bile kjo është hera parë që Malisheva po ka një mbikëqyrje ekzekutivi në formën më të mirë të duhur në ngritjen e çështjeve të cilat po mendojnë ata janë thirr, prapë sikurse ju që po thirrni në emër të qytetarit për mbarvajtjen e punës të qeverisës Begaj. Ku qëndron këtu, derisa ju thirrni që duhet me qenë një shumicë për me mbarvajt, apo është e mira që kësaj here po mbikëqyret nga një kuvend që e ka shumicë një subjektet e tjera. Si është në këtë rol? Dëgjoj, opozita do duhet që ta shihja në kontekstin e monitorimit edhe të punëve të ekzekutivit. Mirë po, unë e thash dhe qëndroj për pasoj që nuk shihet një potencial dhe një vullnet që tjetë vërtet një monitoruese e proceseve dhe të punëve të ekzekutivit, por në këtë rast i gjithë fokusi dhe vëmendja është që ta mbajnë një kryesues të përbashkët, një kryesues i cili sidomos në pikat e renditdites do të jetë ai i cili do t'i shtyjë ato procese përpara. Është e keqe dhe jo për t'u lavdruar që në shumë raste ne jemi mbi votuar. Domethënë, nëse përdoret arroganca e numrave në kuvendin komunal të Malishevës, nuk mund të them që ndihmon pozitivisht në proceset tutje. Demokraci numri flet. Unë e kuptoj që numri flet, mirë po dhe në anën tjetër duhet të kuptojmë secili prej nesh që votuesit e komunës së Malishevës kanë folë faktikisht dhe i kanë dhënë një mbështetje më të madhe NISMAS Socialdemokrate dhe grupit parlamentar. Njëjtit votues të komunës së Malishevës e kanë bërë edhe grupet e tjera, subjektet e tjera që e kanë nxjerrë në numër më të madh që qeverisin këto. Zonja Krasniqi deshta mund ndalë pak. Cilën shqetësimi më i madh juaj? Është zgjedhja kryesuesit në kuvendin komunal apo është shumica e opozitës që e thatë edhe ju, shumicës e opozitës së bashkuar? Cila më shqetësuese apo cila është më pozitive në këtë drejtim, edhe cila është puna e kryesuesit të kuvendit, sepse ndeshtë mes deshtëm është realitet që kuvendi komunal udhëhiqet nga një kryesues jashtë subjektit juaj. Cila është vlerësimi juaj, opinioni juaj? Neve nuk na mundon çështja e kryesuesit. Me thonë të drejtën, mirë po në dëgjon, aludoj të kryesuesit sepse nuk do t'ishte e dhimbshme në rast se kryesuesi do të funksionante dhe do të vepronte si kryesuesi i gjithë kuvendarëve në kuvendin komunal të Malishevës. Mirë po në këtë rast, në shumë situata ne jemi kundërshtu fuqishëm që kryesuesi po them është sikur i zonën peng nga opozita. Megjithatë është çështje e tyre se si ata e kanë pa. Mirë po, unë nuk i shoh si palë të bashkëpunimit. Ata, unë përkundrazi i shoh si subjekte politike të cilat kush më shumë e më pak po bën diskutim, për mos me thënë po bën zhurmë në kuvendin komunal të Malishevës
dhe në anën tjetër kush më shumë po jep ide, ato ide të cilat do të jenë në kundërshtim me grupin parlamentar të NISMAS Socialdemokrate. Unë, si përfaqësuese e grupit të NISMAS, do të shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj secilin asambleist të NISMAS Socialdemokrate, të cilët me gjakftotësi dhe me një entuziazëm pozitiv për punë i përgjigjen se cili diskutim në Kuvendin Komunal të Malishevës. Ne në seancën e kaluar patëm pikë të renditës edhe raportin e Kuvendit Komunal të Malishevës dhe aty kam bërthirje që në Kuvendin Komunal të Malishevës mos të veprohet me një gjuhë tillë siç është vepruar deri tash, mirë po që ne së bashku të bëhemi, të jemi unik, të japim kontributin tonë sa i përket detyrave dhe mundësisë që na kanë dhënë qytetarët e komunës së Malishevës. Dhe te e fundit, secili asambleist e din të drejtën dhe mundësinë që i ka dhënë qytetari i komunës. Megjithatë, ne së bashku, prapë së bashku dhe në kërkesë të vazhdueshme jemi në drejtim edhe të opozitës që të funksionojmë, të mos i pengojmë proceset, të mos i pengojmë projektet. Ne kemi shumë projekte që është fatkeqësi e këtij kuvendi komunal që shumë projekte kanë mbet pothuajse të paralizuara vetëm pse NISMAS Socialdemokrate i ka 12 dhe nuk i ka 19. Dhe kjo është e dhimbshme. Por prapse me gjithë këtë trysni, pothuajse të presioneve të vazhdueshme në Kuvendin Komunal të Malishevës, ne si NISMAS Socialdemokrate dhe si politik e cila në vazhdimsi po e gjen mbështetjen edhe më të fuqishme të qytetarët e komunës së Malishevës, jemi mundu dhe kemi bërë punë pozitive për secilin fshat të komunës së Malishevës dhe dal nga dal është mandati i dytë, po vim në një situatë ku shumë projekte, shumë rrugë, shumë kanalizime, shumë ujësjellse, të cilat kanë qenë të pakryera në përfshatet e komunës së Malishevës janë drejt përmbylljes. Zona Krasniqi, unë e di që ka prapë kërkesa. Ku po qëndron grupi i asambleistëve të NISMAS? Ka një opozite 19 antarësh edhe një qeverisje të NISMAS në këtë kuadër të ekzekutivit. Ku po qëndron jo? E keni një krah, një anë të fortë qeverisen që thirrën e projektin, punën e bllokimit nga kjo opozitë, po ashtu e luni një rol të opozitës ju këtyre, sepse shpeshherë nëse përcjellëm debatet, shpeshherë nuk kemi plasim edhe konfrontim të ideve, po kemi konfrontim mes njerëzve, ta them kështu në mirë, se ky po flet kështu s'është në rregull, ose po e harton, po bjen një drejtori përkatëse, një projekt, opozita thotë bën e pa neve, nuk është për popullin. Ju po plasoni, po thirrën në emër të pushtetit, ata në emër të opozitës, të dy palët në emër të qytetarit, i njëjti qytetar në komunën e Malishevës, ku qëndroni ju si grup, po është një vështirësi në këtë drejtim? Ne jemi në koordinim plot me ekzekutivin. Ne kemi drejtarë të cilët vërtet e kryjnë punën me përkushtim. Me përkushtim dhe të gjitha projektet të cilat kanë ardhur në Asamblenë Komunale të Malishevës, ne si grup parlamentar e kemi mbështetur. Kemi mbështetur fuqishëm dhe vazhdimisht kemi kërkuar që edhe subjektet tjera politike të cilat përfaqësohen në Kuvendin Komunal të Malishevës të i mbështesin dhe i përkrahin këto projekte të cilat janë për të mirën e qytetarëve. Unë po ju përgjigjem me respekt. Jo vetëm pse thuhet për të mirën e qytetarëve të komunës së Malishevës. Jo vetëm pse duhet me thonë për të mirën e qytetarëve të Malishevës, por NISMAS Socialdemokrate ka vazhdu në realitet që t'i bëj projekte të cilat do të ndikojnë pozitivisht në mirëqenien e qytetarëve të komunës së Malishevës. Dhe pra pak kësaj qëndroj, kemi shty proceset, jemi mundu me i shty proceset përpara. Qëndrimi jonë politik i grupit parlamentar të NISMAS në asamble asnjëherë nuk është ndi i ngulfatur, absolutisht. I dorëzuar ka ndonjëherë? Jo, asnjëherë i dorëzuar. Keni lëshuar ndonjëherë mbledhjet? Dëgjoj, mbledhjet janë lëshuar për arsye shumë reale. Nuk mundet një legjislativ të funksionojë duke mos bashkëpunuar me ekzekutivin.
Po nuk I ka numrat, ata po thonë ne po themi emrin Po qytetarëve. kjo është ajo që po them unë është arroganca e numrave. Projektet tona po I devijojnë qeverisja lokale, kanë hedhur shumë akuza, secili grup e asambleistëve kanë hedhur shumë akuza në drejtim të qeverisë së Begaj, ku kanë adresuar me emrin e mbiemrin projektet të cilat kanë thonë nuk kanë marrë parasysh kërkesat e tona. Ka pas rast kolegë të ju nga kondi opozitor, ka thonë që nëse mirën parasysh projektet edhe janë shëndosha, edhe të mirë se ardhna për qytetarë, ne do t'i përkrahemi. Ku qëndron këtu? Atëherë grupi juaj po ndihet I pafuqishëm në një formë, edhe po braktis. Jo, grupi jonë parlamentar nuk është pjesë e asnjë, pothuajse asnjë komisioni I cili është formuar nga Kuvendi Komunal I Malishevës. Madje ne nuk jemi as pjesë e Komitetit për Politikë dhe Financa, të cilat janë dy komitete obligative, është KPF-ja dhe Komiteti për Komunitete. Në këtë rast, ne si grupi më I madh parlamentar nuk na është mundësu që të marrim pjesë me atë sa është edhe përqindja jonë në ulësit e Kuvendit Komunal. Dhe si rezultat I kësaj, asambleistët e NISMAS nuk janë pjesë e këtyre komiteteve dhe të komisioneve të cilat janë formuar. Po shkon kjo mos pjesëmarrja në komitete, po shkon në favor qytetarit? Ne nuk kemi lënë një hendek kësaj përket kësaj çështje, sepse jemi munduar me plotësuar me punën dhe angazhimin tonë në Kuvendin Komunal të Malishevës. Ani pse Komiteti për Politikë dhe Financa ka detyrë që të përpilojë rendin e ditës, megjithatë ne si grup parlamentar kemi dhënë kontributin tonë në kashit të gjitha shqetësimeve të qytetarëve të Malishevës dhe kemi ardhur në situata që të shtyjmë proceset edhe pse me shumë vështirësi. Zone Krasniqi, vetëm unë dua të plotësoj edhe me këtë informacion. Komiteti për Politikë dhe Financa vazhdon punën në kundërshtim me ligjin për veçeverisje lokale. Është një kundërshtim në ministri? Ne kemi adresuar në ministri dhe Ministria e Pushtetit Lokal ka kthyr si të kundërligjshëm funksionimin e punës së Komitetit për Politikë dhe Financa dhe në anën tjetër vazhdohet të punohet ashtu nga subjektet opozitare. Megjithatë, ka shumë vendime. Vetëm ta sqaroj këtë për shikues. Thoni që Komiteti për Politikë dhe Financa vepron kundërligjshëm me bekimin e Ministrisë së Pushtetit Lokal këtu në Kuvendin e Malishevës. Komiteti për Politikë dhe Financa vepron dhe funksionon kundërligjshëm dhe Ministria e Pushtetit Lokal e ka kthyr si të kundërligjshëm. Aty janë pjesëmarrës përfaqësues të PDK-s, të LDK-s, të vetëvendosjes dhe ky komitet kryesohet nga kryesuesi I Kuvendit Komunal. Dhe në këtë përbërje është në kundërshtim me ligjin për veçeverisje lokale. Këtë përgjigje ka kthy me APL-ja si të kundërligjshëm dhe me specifikacion të veçantë që nuk e ka plotësuar kuotën gjinore. Madje, nëse grupet politike opozitare flasin për dhe bëjnë thirrje të vazhdueshme të plotësohet një kuotë gjinore në raste të caktuara dhe në anën tjetër në një komitet për politikë dhe financa në një përbërje prej 7 anëtarësh nuk kanë qenë në gjendje që të plotësojnë këtë komitet edhe me përfaqësues gjinor. Ne kemi bërë vazhdimisht kuotë gjinore apo shkelje për mos përfaqësim të subjektit juaj? Sigurisht që është shkelje edhe me mos përfaqësim të duhur të përqindjes cila na takon neve si grup më I madh politik në Kuvendin Komunal të Malishevës, por është edhe shkelja e dytë që nuk e kanë plotësuar edhe me këtë përbërje se si është duke funksionuar, nuk është plotësuar kuota gjinore dhe kështu funksionon. Madje nëse flasim për subjektet të cilat janë pjesë e Kuvendit Komunal të Malishevës, nga radhët e opozitës, të gjitha komisionet, duke përfshi Komisionin për Arsim, Kulturë, Rini dhe Sport, është Komisioni Aksionarëve, thash Komiteti për Politikë dhe Financa dhe shumë komisione tjera të cilat kanë dalë dhe kanë bërë si ad hoc për trajtimin e çështjeve të caktuara, unë personalisht nuk e shoh një efikasitet dhe një punë serioze të asnjë prej këtyre komisioneve. Zona Krasniqi, si mundën me po mirë në cilin komitet nuk kontriboni ju asnjë, as me pjesëmarrje, as me kontribut, as me shkresa, as me raporte, as me kërkesa
të cilat shumë herë komitetet kanë pas në drejtim të drejtorive për kace kërkesa, nuk kanë pas qasje komitetet. Si mund të jeni të kënaqur kur nuk keni dhënë mundësinë komiteteve me vepru ashtu si duhet me vepru komitetet, po marrëm shembull me sa di unë, komitetet kanë 3 anëtar tani. 2 anëtar janë të rezervuar për nismën socialdemokrate. Këto komitete nuk janë për subjekte, po janë për punë praktike me po gjendjen e qytetarëve, jetën publike në komunën e Malishevës. Në momentin që nuk adresoni, nuk drejtoni ju anëtar në komitete, e pamundësoni punën e tyre për faktin që mendzi arrin me kriju quorum. Edhe tani me kërku prej komiteteve përgjegjësi, a është pak. Dëgjon, nuk kërkuva prej komiteteve përgjegjësi. Po thatë nuk kemi Përkundrazi, unë thash që gjitha këto komitete dhe komisionet të formuara nuk kanë ndaj element me cilin do duhet të thirreshin po nuk kanë element se nuk keni kontribuar drejtë. Dhe në këtë rast nuk na është mundësuar që të kontribuojmë, sepse jemi mbi votu. Dhe kjo është ajo që unë e thash. Nëse ne përdorim numrat. Nëse ju kanë lënë 2 vende të rezervuara juve. Dëgjoj, nuk janë vende. Nuk i keni dërguar përfaqësuesit e juaj. Nuk do me thonë që s'keni vende atë. Për shembull e keni në komitetin për familjet e dëshmuarve, nëse nuk gaboj, nëse gaboj kërkoj falje, që i keni çu përfaqësuesit e juaj. Ndërsa në komitetet e tjera nuk keni dërguar përfaqësus. Edhe derisa keni mundësinë mi dërgu 2 përfaqësues të juaj, me qenë pjesë atyre komiteteve, me kontribu, a është fort e qëlluar me kërku përgjegjësi edhe me vlerësu punën e atyre komiteteve? Dëgjoj, ne do të vazhdojmë të kërkojmë përgjegjësi. Dhe unë e thash që funksionon mbi shkelje të ligjit për veçëverisit lokale, Komiteti për Politikë dhe Financa. Dhe asnjëherë nuk do të ndalem duke e thënë që ky Komitet për Politikë dhe Financa vepron kundërligjshëm. Dhe në anën tjetër, nëse subjekteve opozitare ju është dhënë një mundësi, ata e kanë dëshmuar veten që në këtë situata mund të veprojnë ashtu edhe se si ata i kanë mundësitë. Dhe mundësia atyre vetme ka qenë që të mbivotojmë, të përdorim numrat si rezultati asaj që të ja pamundësojmë pjesëmarrjen anëtarëve të nismës socialdemokrate. Ideja jonë ka qenë kjo, që nisma socialdemokrate duhet të përfaqësohet në Komitetin për Politikë dhe Financa me 3 anëtarë. Dhe kjo ka qenë e drejtë e jona. Dhe në shumë komisione tjera. Nuk mundet të krahasohet një numër prej 12 asambleistëve me një numër të barabartë të përfaqësuesve tyre në komisione me numrin 7. Mos po është një lloj politike i natyrshme mes numrave, cilën aludon në fillim që tatë nuk është çdo gjë numri. Edhe tash nëse nuk aludon çdo gjë numër në mbivotim, a mundëm me shku në komitete, duke filluar nga Komiteti për Politikë dhe Financa me radhë, që me kontribu si nismë socialdemokrate për hir të qytetarëve që po thirrën kaq shumë? Dëgjoj, kjo nuk është inati. Grupi im parlamentar nuk e ka pas inati si inati në revanshim të kësaj, mirë po, secili qytetar i komunës Malishevës duhet ta di që është trajtuar jo seriozisht pjesëmarrja dhe në këtë rast me një numër më shumë se 16 që i ka opozita në Kuvendin Komunal të Malishevës e ka pamundsuar një numër të përfaqësimit adekuat me atë sa ulse ka nisma socialdemokrate në Kuvendin Komunal të Malishevës. Dhe kjo ka qenë arsyeja pse ne nuk kemi marrë pjesë në Komitetin për Politikë dhe Financa. Mirë po, unë e them me përgjegjësi të plotë që asnjëherë nuk ju kemi ndalë punëve dhe përkushtimit tonë, edhe pse na u është pamundsuar që të marrim pjesë në politikën e financave. Edhe që asnjëherë s'e keni qenë asnjë anëtar në asnjë komitet përpas familjeve të dëshmorëve si subjekt më i madh në Malishevë për me po gjendjen faktike me punu në teren edhe me plasu në Kuvendin Komunal. Ne thash duke e parë, nuk e di, ne do ta diskutojmë këtë çështje edhe në kryesinë e degës në Malishevë dhe sigurisht që do të marrim një qendrim sepse e kemi pa që nuk është duke u bërë një punë e duhur dhe efikase sa i përket funksionimeve të këtyre komisioneve dhe komiteteve dhe sigurisht që nisma socialdemokrate do ta sheh edhe qëndrimin e saj kashi këtyre temave. Mirë po, çka është e rëndësishme është që neve për këto 2 vite na është dashur me pa që pjesëmarrja dhe kontributi
i personave të caktuar në për këto komitete dhe komisione nuk ka sjell një produktivitet para asamblesë. Dhe për ata po them që ka shumë vendime të cilat janë kthyer në kundërshtim me ligjin për veçëverisje lokale. Dhe them të drejtën, një nga vendimet të cilat vazhdimisht e kam cek edhe në asamblenë komunale ka qenë edhe tentimi i të bërit buxhet për do të ndalem edhe në këtë pikë. Para se me shku te buxheti, zonja Krasniqi kisha pas dëshirë pika të shkurta sepse nuk na dhat një opinion t'juaj lidhur me udhëheqjen e kuvendit komunal nga kryesuesi i kuvendit, edhe pastaj po kalojmë te qeverisja lokale. Cila është opinioni juaj lidhur me punën e kryesuesit që po e kryen, apo është unifikues në punën e kuvendit, apo si është ju? Dëgjoj, kryesuesi është një person i cili tash kohëve të fundit është bërë edhe publike që vetë dega e Lidhjes Demokratike në Malishevë ka kërkuar shkarkimin e tij. Dhe në anën tjetër nuk mund të pres një efikacitet dhe një unitet. Në anën tjetër, unë do t'i ftoj edhe një herë secilin qytetar të komunës Malishevës që t'i përcjell punimet të kuvendit komunal të Malishevës dhe ta sheh saktë se cili është opinioni dhe qëndrimi i subjekteve caktuara në kuvendin komunal të Malishevës. Në shumicën e rasteve bëhet fjalë për temat të cilat pothuajse janë të përsëritshme, vazhdimisht dhe nuk e ka guximin kryesuesi i kuvendit komunal edhe që t'i ndalë dhe që t'i ndërpret, madje edhe që të ndalon një gjuhë e cila ngrit urrejtje, paknaçi, një gjuhë e cila nuk do duhet të jetë në zhargonin tonë politik, sepse është e rëndë dhe e papranueshme kur nga asambleistët e caktuar, për shembull vazhdueshëm përmenden terme si kriminal, si zhvat, që nuk i takojnë si hajn, si që unë mendoj që njerëzit, qytetarët në komunën e Malishevës nga kryesuesi apo nga anëtar tjerë? Jo, nga anëtar tjerë të opozitës. Zonja Krasniqi, e dim që jeni nga njëjti subjekt të qeverisë komunën e Malishevës, por nganjëherë puna e kuvendit e bën me mbikëqyrë punën e ekzekutivit, sepse janë rolet e detyrat të ndane. Kisha pas dëshirë një këndvështrim t'juaj, një opinion t'juaj mbi punën e qeverisjes lokale në Malishevë në këto 2 vite qeverisje, pak më shumë se 2 vite është. Nga këndvështrimi i kuvendarës, i asambleistës. Politikat e NISMAS socialdemokrate janë edhe të pranueshme, po edhe të trajtueshme e të diskutueshme nga secili ose nga secila familje në komunën e Malishevës. Dhe ne si asamblesë në përgjithësi, jo vetëm unë, por të 12-it, vazhdimisht kemi kërkesa që të realizohen projekte, të trajtohen tema, të plasohen tema të cilat do të ndihmojnë pozitivisht. Ky ka qenë këndvështrimi dhe ideja jonë si grup parlamentari NISMAS socialdemokrate. Dhe në anën tjetër, kemi një qeveri e cila vazhdimisht e ka po të njëjtën kërkesë. Të realizohen projekte, të shkojnë projekte aty ku ka më së shumti nevojë, të preket secili fshat me investime të caktuara, të cilat konsiderohen si më të nevojshme dhe në këtë aspekt ne jemi duke u ndier mirë sepse NISMAS socialdemokrate dhe qeveria në komunën e Malishevës ka nda mjete dhe ka çu projekte në secilin fshat të komunës së Malishevës duke mos e pa asnjë investim dhe asnjë fshat si elektorat caktuar të NISMAS socialdemokrate. Përkundrazi në secilin vend dhe në secilin fshat NISMAS socialdemokrate ka çu projekte të cilat e kanë lehtësuar jetën e qytetarëve. Dhe ky është parafrimi dhe bashkëpunimi jonë, edhe si asambleist, po edhe si qeveri lokale. Dhe në këto pika ne funksionojmë. Në anën tjetër, ne si grup parlamentar kemi bërë vazhdimisht thirrje që sidomos disa nga projektet e cilat Malisheva ka qenë shumë mangu ose shumë mbrapa, janë pothuajse tash e 5 vite në realizim e sipër. Ne kemi qirdhën për fëmijë, e cila është për herë të parë me qeverisin e NISMAS në Malishevë. Dhe
se cila nanë, sidomos, po dhe se cili prind, pavarësisht, ndihet mirë kur e din që ka një mundësi të edukimit të fëmijëve në nivelin parafillor. Kështu që edhe shumë projekte tjera. Ne tashti kemi bërë kërkesë dhe e kemi në planifikim edhe qirdhen në fshatin Kiev. Madje kemi bërë një kërkesë që të kemi edhe një qirdhe në fshatin Banje, të adaptohet shkolla fillore duke u trajtuar si kopsh për fëmijë. Dhe në këto situata, ne si grupi NISMAS Socialdemokrate kemi dhënë kontributin tonë pozitiv dhe fatbarësisht këto projekte qirdhen e Malishevë po funksionon dhe shumë shpejt do të realizohet edhe qirdhja në Kiev. Pastaj, projekte të cilat kanë ndiku pozitivisht, është edhe ndërtimi i shumë shkollave, cilat pothuajse me orë të tëra fëmijët tanë qëndrojnë në objektet shkollore dhe këto objekte të reja të ndërtuara do të ndikojnë pozitivisht edhe mbarvajtjes së punëve të arsimit në nivel komune. Madje tashti jemi kthy në një situatë ku të gjitha shkollat të cilat janë ndërtuar të reja duhet të paisen edhe me laborator dhe me pjesë tjera pajisje. Dim që nuk i përkes në drejtorisë së arsimit, po deshta vetëm nga këndvështëm. Shkolla e ndërtuar dhe e përmend, por kemi pasur edhe drejtorin e urbanizmit, kemi pasur 30 shkolla kërkojnë mbajtje të gruas. 16 shkolla janë renovim. Edhe po ndërtohen shkolla, po kanë kosto. Cilësia jo në komunë të Malishevës, po ndoshta në këtë nivel vendit nuk po na ndryshon në cilësia në arsim. Është temë që duhet ta shërtojmë me drejtorin e arsimit në këtë pikë. Cilat janë 3 punë që mendoni ja vlen më përmend si subjekt NISMA në këtë qeverisin mandatën e dytë, edhe cila është një punë ose 2 punë që nuk kanë shkuar mirë edhe keni pa nga këndi i një asambleiste anën qeverisë. Shumë punë dhe shumë projekte NISMAS Socialdemokrate ka realizu pozitivisht në komunën e Malishevës. Unë e thash, është qirdhja, është ndërtimi i shkollave të reja në komunën e Malishevës, është investimi në rrugë, në trotuare, në kanalizime, në ujësjelës, që shumë fshatra kanë pas probleme. Është një numër i konsideruar i punëtorëve të cilët janë inkuadru në kuadër të ekoregionit, që i kanë ndihmu pozitivisht mirëmbajtjes dhe pastërtisë ambientit. Dhe në këtë kontekst, unë e shoh si pozitive plotësimin e shumë kërkesave të qytetarëve, të cilët vinë sidomos nga fshatrat e komunës së Malishevës. Dhe në këtë rast pozitivitet e shoh që NISMAS Socialdemokrate ka pas fokus të veçantë që të gjitha fshatrave në komunën e Malishevës t'ju ofroj perspektivë dhe mundësi infrastrukturore dhe në këto vite të cilat tash e tutje do të qeverisë NISMAS Socialdemokrate do ta ketë fokusin më të veçantë në qendër, në Malishevë. Po dolëm nga këndvështrimi i asambleistës, edhe po ikum pak nga e petku partijak. Cila është puna që mendoni nuk është kry mirë ose është dashur më kry në mandatën e dytë të qeverisjes Bega edhe nuk është bë, që ju i keni pasë si opinion, si projekt që keni menduar që është mirë në qytetarëve edhe nuk ka shku mirë. Sepse është diçka interesante në gjithë kolegët e ju që kemi pas këtu në studio, kur kemi pyet për punët e mira, nuk kanë mundur me gjetë asnjë, s'na kanë përmend s'po asnjë. Kisha pas dëshirë nga ju tani ta shoh cila është një punë ose 2 punë që si kanë kry qeverisja Bega edhe ju keni qenë një zonë opozitor brenda subjektit që pe kem problem që ta më pas. Dëgjoj, unë do t'i flas shumë punë të mira. Po, e qartë. Dëgjoj veç pak, nëse kemi ku dhe mundësi. Është ndërtimi i shkollës në Malishevë. Ka vlerë ndikon 2.2 milion euro, që është një nga shkollat më moderne të mundshme, e cila është në ndërtim e sipër. Mandej është shkolla në Dragobil, edhe ajo është mbi 1 milion euro investim. Mandej e kem inkubatorin e biznesit, i cili po ndërtohet në stacionin e autobusëve në Malishevë. Është shtroti i lumit, i cili është një projekt
shumë pozitiv dhe do të ndikon pozitivisht komunës së Malishevës. Ne secili për neve e dim që vazhdimisht kemi pas përmbytje nga treshurat. Dhe sigurisht që këto projekte shumë këto projekte do ta lehtësojnë dhe do ta ndihmojnë pozitivisht. Dhe ne duhet ta dimë secili për neve që shumë këto projekte, të cilat kopin shifrën milionçe, janë projekte të cilat janë absorbuar nga niveli qendror. Zonja Krasniqi, këtë në rregull. Po edhe janë me 10 projekte, po shkon me 100 projekte. Këtë është në rregull. Po ka një projekt të dështuar, të një punë të dështuar, qeverisja lokale në Malishevë, që e keni vrejt ju edhe jeni dështuar ndonjë punë. Unë nuk kam pa ndonjë projekt i cili ka dështuar ose nuk do duhet të realizohej. Po them sinqerisht, edhe si grup parlamentar nuk e kemi pa ndonjë projekt i cili nuk do duhet të realizohej kësaj. Unë e kuptoj që kemi disa vrejtje sa i përket punëve të kryera dhe unë kam bërë thirrje edhe në kuvendin komunal që mbikëqyrja të jetë më profesionale dhe më adekuate kashi projekteve të cilat realizohen në komunën e Malishevës. Është një ligj në fuqi i cili pothuajse në shumë raste po ja pamundson edhe penalizimin të gjithë atyre operozëve të cilët nuk kryejnë punë si duhet. Por unë do të them që është e dhimbshme që në kuvendin komunal të Malishevës të kemi pengesa për projekte të caktuara të cilat ndihmojnë pozitivisht dhe lehtësojnë jetën e qytetarëve. Dhe një nga këto tema të cilat është dashur thirrët, për shembull seancë 3 herë në vazhdim, se ku të vendosim të investohet për inkubatorin e bizneseve. Ose do duhet thirrim seanca 3 herë se ku të vendosim që të caktohet një lokacion për qendrën e banimit social. Qendër kjo e cila do t'i ndihmonte dhe të realizonte jetën e qytetarëve. Kolegët e ju që janë në kuvendin komunal kanë thënë po pikërisht parafrasesh parafrazoj, është e dhënshme që të devijohen projektet të cilat ne i kemi miratuar në projekt buxhet, që do të dolëm tani pak ta diskutojmë këtë punë në buxhetit, në projekt buxhet është e dhënshme që të shihet që në projekte janë deviju edhe ka një mëri shkeljesh, proceduralesh, ligjore, financiare. Ka pas akuza të shumta në lidhje me disa projekte që i përmend ju, lidhje me banimin social, lidhje me ulumin Mirusha, tranzitin Lagja Vesela i Bajnë, të cilët i kanë adresuar para mediat, para televizionit të turn. Në këtë rast edhe ju po thoni që ja kozën tjetër. Një element që ngjall diskutim edhe debat është edhe buxheti. Kësaj here buxhetin, hartimin e buxhetit, kë opozita bashkuar ka dalë për teren. NISMA nuk ka pas përfaqësues të tyre. Çka ka ndodhur kjo edhe pse deri në momentin e fundit nuk ju keni bashkangjit këtij projekti, ndërsa në momentin e fundit ndodhet që edhe ju ta votoni këtë buxhet. Si ka rrjedhë, sepse kemi marrë variantën e grupeve opozitore që kanë ata të drejtën. Sigurisht, po kisha pasur shije nga këndvështrimi. Dëgjoj, në fundit unë du të vlerësoj secilin punë të secilit asambleistë në kuvendin komunal të Malishevës, pa dallim. Mirë po, në kontekstin konceptual, unë nuk isha si operuse të punëve të mira për komunën e Malishevës. Mendimi imi dhe i grupit tim parlamentar. Por se çka ata sigurisht, se çka ata kanë shpreh këtu para juve, nuk e di, se nuk kanë pasur asnjë me dëgju. Mirë po unë i dëgjoj në secilën seancë të kuvendit komunal të Malishevës. Parimisht, buxheti për vitet të caktuara sponsorizohet nga kryetari i komunës. Është rregull. Dhe në anën tjetër kemi pas një ide e cila ka buru nga opozita në kuvendin komunal të Malishevës dhe kanë menduar që një buxhet të tillë të hartojnë vetë duke mos u konsultuar dhe diskutuar me kryetarin e komunës dhe në anën tjetër të marrim një hap i cili hap do të ndikonte sipas atyre pozitiv që ne të takohemi me qytetarët dhe të trajtojmë tema dhe sigurisht kërkesat e tyre të inkorporojmë në një buxhet komunal për vite caktuara. Unë po them që edhe kjo si ide e cila ka ardhur në kuvendin komunal të Malishevës është viti 2018. Me APL-ja ka kthy të jashtëligjshëm. Dhe prapë është dashur kohë muaj të tërë që të angazhohemi ne si asambleistë të NISMAS së demokrate, por edhe kryetari Begaj
dhe ekzekutivi që të hartojmë dhe të propozojmë një buxhet i cili vjen i sponsorizuar nga kryetari i komunës. Dhe pastaj ka marrë edhe mbështetjen e opozitës. Për ata po them që i gjithë ky mund që është bërë nuk çon në pozitivitet. Nëse ata e marrin dhe e vlerësojnë dhe e përkthejnë pozitive pse kanë shkuar në fshatrat e caktuara, janë takuar me qytetarët, nuk do të thotë që ata e kanë bërë të duhurën. E qartë. Dhe në anën tjetër, për hir të opinionit. Ka marrë një subjekt politik. Jo, nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Dëgjoj. Në anën tjetër, kryetari i komunës së bashku me drejtorin për ekonomi dhe financa dhe drejtorë tjerë janë takuar me qytetarët në për fshatra, kanë diskutuar, i kanë trajtuar temat, i kanë marrë kërkesat e tyre nga kryetarët e fshatrave dhe kërkesa e kryetarit Begaj në drejtim të asambleisë komunale ka ardhur pikërisht duke u bazuar në nevojat dhe kërkesat e kryetarëve të fshatrave. Dhe sigurisht të gjitha projektet me tutje kanë vazhduar dhe janë realizuar. Në anën tjetër, në rast se diskutohet për devijim të projekteve, unë nuk do ta quaja devijim të projekteve nëse figurativisht një projekt i caktuar është menduar për një kohë të caktuar nga një numër i opozitës prej 16 ose 18 ose 19 që do të ishte i duhuri për fshatin ose për komunitetin e caktuar. Dhe në këtë rast, kryetari Begaj e ka po të arsyeshme që një projekt i tillë brenda atij fshati, jo të kalojë nga fshati në fshat tjetër, po brenda atij fshati të shkojë në pjesën tjetër ku është nevoja më e madhe e atij komuniteti. Dhe për këtë arsye unë nuk e quaj devijim, kjo është një mundësi e cila është pa nga perspektiva që do të ndihmon dhe do të lehtësoj më shumë jetën. NISMAS në këtë rast që po ju ik projektet të cilat janë është përgjithëse mi zbatu në teren. Zonja Krasniqi edhe ndeshta më lidhë një... Dëgjoj, NISMAS, politikat e NISMAS Socialdemokratë dhe qeveria saj në Malishevë është vlerësuar edhe nga organizatat jo qeveritare për transparencë. Nëse ata shprehen kështu, unë do të them që përgjigjja më e mirë e kësaj situate është që NISMA dhe qeveria NISMAS në Malishevë ka marrë përkrahje edhe financiare nga organizatat jo qeveritare për transparencë. Më thonë, nuk ka vend që lën për të menduar që NISMA ka deviju projektet. NISMA nëse ka ndryshuar projektet, ka ndryshuar mbi bazën e asaj që është parë, më tutje nga një perspektivë që një projekt në vend që të shkojë në këtë pjesë të lagjes ka shkuar në pjesën tjetër sepse nevoja për këtë komunitet është më e madhe. Këtë nevojë të cilën e adresuan këta kuvendar, asambleistë, e ponë që ata janë thirrë gjithherë që kemi dalë në teren. Edhe kemi biseduar me të qytetarë ku është nevoja. Nevojën e kanë parë në këtë drejtim. Po tani, nëse nuk kanë qenë asnjëherë. Unë nuk e di cili rast është konkretisht që është diskutuar nga opozita. Ka raste të shumta të cilët po flas me emrin të tyre. Edhe ka raste të cilën ju si subjekt, s'po asambleistë e NISMAS Socialdemokrate, nuk kanë marrë pjesë në asnjë vend banim së bashku me ta. Është diçka tjetër ato që e përmend ju drejtori edhe kryetari i komunës. Po në gjitha këtë punë që e kanë bërë partitë opozitare, në fund erdhi momenti që me votu të gjithë. Kjo ishte për hir të opinionit më parë që edhe NISMA është bashkëpunuese në këtë drejtim, apo në mungesë të miratimit të një buxheti, ashtu siç keni projektuar dhe keni menduar ju, në mungesë të numra, është dashur ju bashkangjit këtyre. NISMAS Socialdemokrate për interesat e qytetarëve. Kështu ne nuk e sheh. Për interesat e qytetarëve ne kemi dhënë çdo subjekt që kemi pasur. Jo, dëgjoj, po ne e kemi dëshmuar. Për interesat e qytetarëve, që jemi bashku, çdo qytetar jemi bashku po bëjmë. Më ka keq që për një përpilim të buxhetit, për shembull, Malisheva është dashur me pritje edhe një muaj tjetër që të sponsorizohet një projekt buxhet i cili vjen nga kryetari i komunës. Për ata më ka keq për qytetarët dhe shumë projekte në kontinuitet pengohen dhe janë pothuajse në shumë raste edhe jo të realizueshme si rezultat i këtyre neglizhencave që bëhen në kuvendin komunal të Malishevës. Dëgjoni, në shumë situata ne si NISMAS Socialdemokrate kemi po të arsyeshme për shembull që të implementohen dhe të realizohen projekte sa i përket realizimit dhe projekteve në bujqësi.
dhe më tutje në shëndetësi. Dhe në anën tjetër kemi hasë në kërkesat e opozitës të cilat kanë ndikuar në uljen e numrit të mjeteve financiare për sa i përket këtyre dy digastereve. Tash ne e dim dhe secili prej neve jetojmë në Malishevë, për ditë ballafaqohemi me situata dhe me kërkesat e qytetarëve. Është ndihmë jashtëzakonshme në rast se një fermer të komunës së Malishevës e ndihmon edhe në qoftë edhe me një mjet më të vogël bujqësor që ai të kryen shërbimet dhe punët e veta sa i përket çështjeve bujqësore. Dhe në anën tjetër tash shumë projekte janë pothuajse të parealizueshme duke u ndikuar dhe duke mos pas mundësi që ne të ndihmojmë qytetarëve edhe në kontekstin e bujqësisë, po tash edhe në këtë rast në shëndetësi. Këtë frazën time kam përmend shpeshherë që e njëjtë qytetar, njëjtat vendbanime, subjekte të ndryshme, të gjithë përpiren në emër të qytetarit, vendbanimit, projekteve, po prapë nuk po gjejnë gjuhë të përbashkët, në unifikimin e kërkesave tamam për qytetarin. Zonja Krasniqi, në kuvendin komunal veprojnë 5 subjekte, nëse s'gaboj. Po. Keni një përparësi në këtë drejtim apo një përgjithësi? Jeni e vetmja grua që e udhëheqni një grup të asambleistëve që keni më përballë me gjinin tjetër në atë kuptimin e plasimit e përmendë dhe ju që ndoshta ju ka prek në atë kuptimin e fjalorit e caj, so pa arrini edhe cili është vlerësimi juj për kolegat asambleistët të gjitha subjekte politike edhe cila është gruaja në kuvendin komunal. Kisha pas dëshirë, sepse këtë e keni atë drejtën legjitime me folë që jeni duke i prej një subjekti që është subjekti më i madh në komunën e Malishevës. Unë du t'jap një përgjigje sa i përket çështjes se ku është gruaja në NISMAS socialdemokrate. Dhe përgjigja më e mirë është kjo. Pozicioni im si udhëheqëse e grupit për 2 mandate. Dhe në anën tjetër kemi një opozit që flet për gruan dhe për kuotën gjinore dhe nuk ka mundësi që të gjejë një grua që të plotësoj kuotën në Komitetin për Politikë dhe Financa. Dhe kjo është një realitet në kuvendin komunal të Malishevës. NISMAS socialdemokrate dhe kryesia degës në Malishevë ma ka besu që t'jem në udhëheqje ose në cilësinë e shefit grupit të asambleistëve në Malishevë. Është përgjithësi, unë e thash fillimisht, është ngarkesë, mirë po nga dëshira që t'ju ndihmojmë dhe të trajtojmë çështje për komunitetin tonë, në përgjithësi për komunën tonë, na ban që të tejkalojmë edhe këto sfida dhe këto përgjithësi. Megjithatë, unë du t'i falenderoj secilin asambleistë veç e veç, që në kontekst të bashkëpunimit më kanë përkrah dhe në shumë tema, pothuajse në të gjitha kërkesat, kemi gjetë një unitet dhe një bashkëpunim sa i përket grupit temë parlamentar. Nuk është e lehtë që të menaxhohet me një numër më të madh të asambleistëve në kuvendin komunal të Malishevës, por është shumë e lehtë dhe është shumë e mundshme kur asambleistët e NISMAS socialdemokrate në kuvendin komunal të Malishevës kanë një përgjegjësi fillimisht personale, etike, morale, familjare dhe sigurisht që secili prej neve jemi pothuajse një familje dhe funksionojmë dhe i trajtojmë temat pothuajse një familje e përbashkët. Dhe kjo është ajo që mu mban që edhe këtyre sfidave, edhe këtyre diskutimeve të cilat pothuajse në shumë raste janë jo njerëzore që përdoren në kuvendin komunal të Malishevës, edhe trajtimet të temave që pothuajse kapin në thëmb edhe antarët e familjes dhe temat të cilat nuk i bëjnë nder as kuvendit komunal të Malishevës, por unë konsideroj që nuk përçojnë një mesazh të kulturave dhe të përgatitjeve tona familjare, të përgatitjeve tona shkollore, shoqërore dhe më tutje. Unë konsideroj që ne si lokalitet, si komunë e Malishevës, kemi një kulturë dhe një etik të jetë të lartë edhe të trajtimit, po edhe të diskutimeve tona familjare. Ne kemi një mbështetje të jashtëzakonshme të familjeve tona dhe kjo na bën edhe më të fuqishëm. Gruaja në NISM ka një vend të veçantë
dhe ka një vend të trajtueshëm pozitivisht. Dhe ka një vend që shumë kërkesa janë shtyë si rezultat i kërkesave tona. Shumë tema janë trajtuar me seriozitet dhe me pozitivitet si rezultat i kërkesave tona, sepse ne si NISMAS Socialdemokrate jemi i vetmi subjekt politik në komunën e Malishevës që nisma e gruas në Malishevë funksionon me një punë të jashtëzakonshme, me kontakte pothuajse të vazhdueshme të kategorive të ndryshme të grave të komunës Malishevës dhe duke i marrë opinionet e secilës kategori të gruas në Malishevë, ne edhe kemi plasu dhe kemi trajtu tema. Një nga rastet cilat do duhet të diskutohet dhe të shkoqitet në këtë emision është që për herë të parë me qeverinë e NISMAS Socialdemokrate kemi kërkesa edhe të grave që të inkorporohen në punët edhe teknike në për shkolla. Dhe faktikisht kemi realizu projektet e tilla. Secila grua në Kuvendin Komunal të Malishevës e ka virtytin e vet. Të gjitha po flas, e ka virtytin e vet, perspektiven e vet, të kondeve të cilat i sheh. Unë nuk do doja që asnjë grua në Kuvendin Komunal të Malishevës ta shoh si të ndikuar nga politikat e tyre. Por ta shoh si një grua e cila do t'i trajton dhe do t'i ngrit temat e cilat janë në interes të qytetarëve. Një numër të drejtorive të ekzekutive që udhëhiqet nga NISMA, e kemi vetëm një drejtoresh. Ne kemi një drejtoresh. Në këtë rast po morëm edhe ju udhëheqëse e asambleistëve, ku është gruaja në këtë rast? Dëgjoj, gruaja flas për përfaqësuesen e grupit politik parlamentar në asamble. Flas për drejtoreshën. E keni përparësi që i vetëm jeni subjekt që udhëhiqen nga një grua, nga ju për këtë? Jo, edhe në shumë sfera tjera. Njësër drejtorish që janë drejtorinë në Kuvendin Komunal, që udhëhiqet nga qeverisja Beka, që është vetëm një subjekt politik, udhëhiqet një drejtori vetëm një grua. Dëgjoj, ne si politik dhe si ideologji politike gruan nuk e shohim vetëm si numër, e shohim si potencial, si mundësi. Dhe krahas saj edhe kemi funksionu. Është drejtoresha për kulturin dhe sport, është shefja kabinetit të kryetarit Begaj, me tutje për herë të parë politikat e NISMAS Socialdemokrate kanë angazhuar shumë drejtoresha në shkolla fillore të komunës së Malishevës, e kemi drejtoreshën e Qerdës. Janë drejtoreshat e shkollave subjektit NISMA? Nuk them që janë të subjektit NISMAS, po them që prej 2013-s dhe deri më sot kemi shumë drejtoresha të cilat funksionojnë në shkolla fillore të komunës së Malishevës. Kjo është një avancim i gruas që është avancu duke i parë politika të shnosha të NISMAS Socialdemokrate. Zonja Krasniqi, ishte kënaqësia jone që kemi studimin. Faleminderit shumë. Bisedojmë për çështje të ndryshme, por kemi edhe shumë tjera me bisedu. Ne si televizion do të jemi hapur për gjitha temat, trajtesat, subjektet politike, barazë inxhinierët e gjitha, vetëm që shkojnë në të mirën e qytetarisë, këtë rast të Malishevës. Unë si televizion ju uroj suksese. Më vjen mirë që Malisheva ka tashmë televizionin e vet, i ka mungu dhe për ata dhe po ndihem mirë sonte që janë pjesë e këtij televizioni, suksese të vazhdueshme. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, ishim përplet me një orë me udhëheqësen e asambleistëve të grupit parlamentar të NISMAS Socialdemokrate këtu në Malishevë, ku trajtuam për mbarvajtjen e grupit, Kuvendin Komunal, punët e qeverisë lokale, avancimin e kuotës gjinore apo barazisë gjinore, edhe shumë tema të tjera. Mirë mbje që shihemi në emisionin e tjera të radhës. Faleminderit.